Pa paguar asnjë kosto shtesë, të gjithë pensionistët mund të tërheqin pensionin e tyre përmes Credinzë Bank. Marrëveshja re për të kryer këtë proces është nënshkruar mes Institutit të Sigurimeve Shoqërore dhe bankës. Drejtori i përgjithshëm i Credinzë Bank, Maltin Korkuti, tha se është vendosur në dispozicion databeza e të dhënave për të lehtësuar transaksionet. Po ashtu u sigurua se pensionistët nuk do të kenë asnjë kosto për këto veprime. E gjithë kjo mendoj që është në frymën e zhvillimit të sistemit bankar dhe sistemit financiar në Shqipëri, dhe mendoj që është plotësisht e merituar që dhe kjo pjesë e popullsisë shumë e nderuar të përfitojë nga këto shërbime cilësore. Të gjitha këto shërbime do merren pa kosto shtesë. Domethënë dhe mbajtja e llogarisë duhet pa kosto për pensionistin dhe veprimet që do bëhen brenda llogarisë janë pa kosto. Drejtori i ISSH-s Astrid Hado shpreh se kategoritë e reja të personave që dalin në pension e kërkojnë një shërbim të tillë, ndërsa veçon se tërheqja e pensioneve në bankë garanton shërbim më cilësor. Thjesht paraqisim një kërkesë tek ne që duam ta tërheqim pensionin e sportelit të Credinzës dhe ne automatikisht pastaj është pjesa jonë, është detyra jonë, edhe në kuadër siç thash pak më parë në kuadër të zhvillimit elektronik janë thjeshtuar procedurat dhe gjërat që bëjmë më thjesht, ne automatikisht ja xhirojmë lekët pensionistëve në llogarin bankar që ka kërkuar. Ajo që u nënshkrua mes dy drejtuesve ishte një rinovim i marrëveshjes ekzistuese prej së cilës aktualisht përfitojnë 6000 pensionist. Por prej këtij shërbimi pensionistët mund të përfitojnë edhe shërbime të tjera pa kosto, si pagesa e faturave apo kontrole shëndetësore.